nderuar Armin Broma, mirë se po takohemi edhe në këtë të hënë në Libero. Sonte kam zgjedhur që të tregojmë në pikat shkurta një histori të trisht të shkrimtarës Virginia Woolf, që konsiderohet si një nga autoret më të rëndësishme moderniste të shekullit të 20. Nga kjo histori, pavarësisht fatkeqësisht që ngërthen në vete, nxjerrim gjithashtu edhe mësime dhe mesazhe të rëndësishme për jetën. Nuk janë vetëm historitë e bukura dhe ato të triumfit të cilat na bëjnë të reflektojmë, pavarësisht se ato i hasim masivisht në publik. Janë edhe ato historitë njerëzve të cilët krahas sukseseve të mëdha, njëkohshëm janë përballur edhe me shumë probleme të natyrave të ndryshme. Virginia Woolf ishte viktimë e abuzimeve të përsëritura seksuale. Ajo u keq trajtua seksualisht nga dy vëllezërit e saj që i kishte nga njëri prind. Derisa ky abuzim seksual mendohet ketë nxitur shumë nga betejat e saj me sëmundjet mendore, vdekja e nënës së saj i forcoi ato. Gjithashtu, në vitet pas vdekjes së nënës, Virginia përjetoi një sër traumash. Motra i ndroi jetë 2 vjet më vonë dhe babai i vdiq nga kanceri në stomak. Pavarësisht sukseseve të pafundme që kishte në letërsi, Virginia Woolf vazhdoi të përballej me depresionin dhe sëmundjet mendore që ju shkaktuan që nga fëmiria. Ajo i bëri disa tentativa vetvrasje gjatë gjithë jetës së saj. Ndërsa, më 28 mars të vitit 1941, Virginia Woolf hyri në lumin Osen afër shtëpisë së saj për të mos dalë kur e gjallë. Ajo e la një letër për njerin që e deshi më së shumti në jetë, bashkëshortin Leonard, me të cilin kishte një martesë shumë të lumtur. I dashur, jam e sigurt që sërish do të çmendem. Ndjej se nuk mund të përballoj më një tjetër nga ato momentet e tmerrshme që kësaj here nuk do të shërohen. Po filloj të dëgjoj zëra që nuk më lënë të përqendrohem. Për këtë shkak, po bëj gjën më të arsyeshme. Më ke dhënë lumturin më të madhe të mundshme. Ke qenë në çdo mënyrë ai që askush nuk do të mund të ishte. Nuk mendoj se dy njerëz mund të kenë qenë më të lumtur se ne, derisa kjo sëmundje u shfaq. Nuk mund ta luftoj më. E di që po ta shkatroj jetën. E di se pa mua mund të shkosh shumë larg. E di që do ta bësh. E she, nuk mundem as të shkruaj si duhet. As lexoj nuk arri. Dua të them se të detyrohem për të gjithë lumturinë në jetën time. Ke qenë tërsisht i duruar me mua, tepër i mirë. Dua të them sepse të gjithë e din. Nëse dikush do të arrinte të më shpëtonte, do të ishe ti, pa dyshim. Gjithçka u largua nga unë përveç mirësisë tënde. Nuk mund të vazhdoj ta shkatroj jetën tënde. Por nuk mendoj se dikush tjetër do të kishte qenë aq i lumtur sa ishim ne. Kjo pra ishte një histori e shkurtër e shkrimtarës Virginia Woolf dhe letrës që ajo i la bashkëshortit të saj, të cilin e deshi shumë. E për të kthyer tek emisioni i sontëm, sonte në këtë pjesë të parë do të flasim për një tematikë e cila është mjaft prezente në ditët e sotme. I kritikojmë, por i ndjekim. Është një fenomen i përgjithshëm, i pashmangshëm për shumë njerëz. Pra, pse ndjekim dikën në mediat sociale që na bëjnë të ndihemi të zemruar, ziliqar dhe gjykues? Pse ne duhet të urrejmë ndjekim, urrejmë lexojmë dhe urrejmë vëzhgojmë? Për këtë do të flasim me të ftuarit ton, Atifete Syla, jeton Brajshorin, Vullnet Krasniqin dhe Argjent Racin. I mirë prisë.
Alen, mirë mbrëma, mirë se erdhët, kënaqësi që ju kam sonte në Libero. Mirë mbrëma, faleminderit për pjesën. E pash edhe në prezantimin e temës se ne do të flasim për një fenomen shumë të kohës. Ju rrem por e ndjekim. Dhe kjo hate following po u cilso ka si një fenomen modern. Unik për shekullin e 21, më herët nuk ka qenë, në cilin njeri unë ndjek në mënyrë obsesive. Pra, është i obsesionuar pas influencerve, artistve, ose të famshmëve tjerë, dërsa në të njëtën ko, e nëzit një loj mos pëlqimi, të të mërshëm, të pamshirëshëm dhe tyre. Këto besoj e keni pare, keni ndjerë, e keni përjetuar në një mënyrë ose tjetër gjithë ju. Do dohet filloja me psikologën, si shpjegohet kjo? Së pari, kjo është mekanizmi mbrojtësi individit. Kur ne përcjellim dikon, do se ndjekim, ne nuk e urrim. Ka diçka që ne identifikohemi me atë person. Por kjo, arsyeja kryesore e kësaj është me u ndje mirë me vetën, me ul atë nivelin e inferioritet që na ndihmë në raport me atë person, gjithashtu me ul edhe nivelin e superioritetit të tjetrit. Duke e ngushlu vetën si, okej, nuk është aqë mirë sa ne. Zakonisht kjo ndodhë tek persona cilët me dojë mos e dëshirin famën, kanë boshlëk njëtën e tyre, edhe arritjet, edhe pritjet edhe arritjet nuk jënë në një nivel të ju nuk kanë balans me zveti. Kështu që kjo do të thotë si ngushlim për vetën, për qëtësimin e egos ati personi, edhe ajo anekdota si përgjithës kësaj është dhelpra dhe rushin. Në momentin kër dhelpra se ka mri rushin, atëherë si për me e qetsu vetën ose dështimin e saj, ka pasu me cilësimet cilat nuk kanë qenë të sakta për rushin. I tharpë të është, si shimirë. Edhe pse nuk e ka provu. Okej. Jeton? Si e sheti këtë fenomen? Po duke shikuar nga aspekti sociologik, do me thonë individet e përbëjnë shoqërinë. Në këtë shoqëri, pra, kemi loj-loj individesh dhe disa individ veqohen nga menyre atyre se si e bëjnë jetesën atyre. Për shambull, këto të këne, ne jemi shumë dhanën mas politikanve nëmër njo, mas aktorve të ndryshum, këngtarë dhe këngtarët të ndryshme, dhe në këtë menyre, pra, e kryojmë një farë averzionin dhe i personave të tjerët e cilët nuk merën me artë si që merën këta të parët. Pra, në këtë menyre, ne jemi të priru në mënyrë të tilë që personat t'i marim dhe të diskutojmë me ta, në këtë mënyrë pra ne mendojmë që pëjemitojmë ata dhe pëbohemi si këta persona. Këta i kemi role model apo model shembul për neve, që ne të udhëheqemi në jetën tonë. Mirë po, shpesh herë, kur këta persona neve nuk në kryin detyren e tyre si duhet, si pas verzionit tonë, atëherë ne edhe i urejmë, edhe i kritikojmë, dhe pra dhe në këtë mënyrë në ndodhë diçka e kundërt, e cila nuk ndodhër më herët, në qofë se në mundëm t'ja propozoj edhe juve, edhe shikuzve, në qofë se shohim filmin Fatal Attraction, me Glenn Close edhe Michael Douglasin, atëherë është pikrish 100% temat e cilë ne e flasim sot. Pra e shpjego për audiencën. Po do me thane, kur dikon e dënë shumë, dhe e shë që nuk mund është patë person, atëherë ajo dashuri shumë e madhe këthehet bumerang, pra këthehet në urrejtjet e të prume. Shkatrojnë shpina ta. Absolut. Gjithë shka gjërat me vlerë. I krysh, do me thonë shkatrojnë gjithë shka për arsye se nuk e mundur një person të tilë që ke dashur shumë të bësh për vete, dhe është këthyër një urrejtje patologjike. Pra kjo është sa për fillim, dërsa diskutoj me vonë. Unë pas të ndash, dhe me thona. Ose të kanë dash, se dojnë mu konë si ti. Sa për e zbulohë. Një interjur. Jo se të ingu të dëtë presionistat, mu kujtu në komentet që i kun pas të aditit kalju me shumë aheret. Edhe paka shumë nuk më isha me gjithë vetën, po tani në nova pse që ajo ka ndodhë, për shumë të profesionin nga staris, nuk lidhët shumë me shpjegimin që i dhanë të dëtë, përshka këtë që ka të bëjë për një punë pak ma specifike.
Shumë në vrej të gazetar, të gazetarët, pse i shajnë, ose shumë, po gjithashtu te i për indjekin. Na si pas me na shani, po dhe, se ne jemi ndërmjetësus. Na pasqirojnë. Ne ju sjellim ata që janë. Ata shumica, ata mendojnë që na pikrojnë atema. Do më thënë, unë edhe ti, nuk mina me dolë me folë, nëse diçka nuk ka ndodhë. Do më thënë, a folim për shkak që ka ndodhë diçka, a bëdin. E tani që kjo, po, unë menej që kur t'ja thush të vërtetën, njerëzve, në fytyrë dhe kur i bën muni kur i qet jashtë zonës së komfortit, jashtë zonës së rahatis, dhe kur i përballet me një vërtet, mund është më ngjall frustrim. Kur njëri nuk dhe më balla fa të shu, që është nuk mësu me menaxhu frustrimin e vetë, zakonisht me nënë që te ki faj. Unë e kom përritu që të farë kalimin prej njerëzve që më kanë urej tepër dhe më kanë ndjek, në tash të njerëzve që e kanë kuptu që kjo, edhe me sa kumit me kuptu është që njerëzit me që thatë, nëse ti ju rrinë mrapa qëndrimeve tua, të vërtetë stane menimeve tua, njerëzit kanë me evolu. Ata nuk e kanë, nuk është që për shkak të vetëm të rrejnë, edhe tani masa nuk kanë ndryshojnë çat mendimin. Okay. Po është shumë e rrezikshme, e kum vërejt për shkak të shumë kolegë që kur e kanë marrë çeto nuk kanë mundi me i përballu kësaj urrëties, edhe kanë me çdo aksoj dite nuk e kanë vazhdu, nuk kanë ndërhesh. Konsistent, janë tërheqë dhe mbamendin kolektive, janë disa njerëz që kanë me një shije të keqe. Na shtata njerëz hiç nuk janë aty, domethënë vetëm nuk kanë mundi me përballu. Ta shë kjo mungesa e që ti nuk mund të përballu një situatë, apo kupton në jetën publike të edhe në rësul që mund të kushtu shumë rënë. A bëdin, se me kanë për shumë personalisht nuk e jetë publike, unë e ti më në hangër, ti më rejnë mu, a kupton, për nuk e përballu, në kërkësht nuk e din që unë e që amenoj për ty. Po kur të ndodh jetë personal në publike, dhe më tash të nga krejtë qatë që shkrum të sot, ti jetë në internet. Dhe mas 20 vjetë me hi, ti përseri ke mu balafaqu me qatë nëse lypë emnin tënë me qëtë komente që kam pasë. Nëse në mëjë vazhdu të lidhja e politikës, të politikant, që akum vrejtë, pse njerëz i urejnë politikant, edhe përseri në ndjekin politikant, është kur nuk kanë shpresë, zakonisht. Edhe më ngesë fakti që politikant janë shumë largë njerëzë, dhe më nuk kanë balafaqen ditor, ata njën matë sigurt me shohë një politikant, me kritiku një politikant, po edhe me votu. Në kena posë edhe në rastin në të nanë politikë, kështë një politikanë shumë i njoftën, ka posë në prishtet e shumë madhe, por gjithashtu u konë jashtë zakonisht i kritikume dhe i shamë. Unë menej që të na, që kjo në dalën prej situatave, përshda nështë edhe profesionista që shkonë mirë me nga spjegu pak ma shumë, në mi ka zunë njëzve që shumë usilë, se ka profesionet ndryshme që dalën që kjo hejti. Të këngëtartë për shumë, unë e vrej të këngëtartë i shumë. Krejt e shumë një këngëtare, që e kishë posë një Afina Zeqiri, një valdzim, krejt komente të krejnë, do më 3.000 dishka komente kem të e shumë ato. Po, ideja që ke aje pat 1.2 milion views. Kjo është aje që thash? Do më thënë, pak që që shko mundësi që 3.400 veta për shumë, për qujnë amorale, jo të mirë atë situatë, për qujnë ato të li fari pitete, a mu i konë 1.4 milion views. Ta qëto është një farë diskrepance, a e më sinqer ta qëto se nëse për një me të urej, pëse ka me të këshyrë. Oke, oke. Faleminderit. Sa për fillim, Argjen? Ndërthonë se për këtë fenomenit, mendoj se është, po mendoj se është inati burimi gjithë kësaj urejtis. Inati? Po, sepse është sigur tush të ndjekë, sepse me pëlqenë, por të urej, sepse nuk mund t'jem si ti. Është pikrisht ai, unë në lëkurën teme këmë provu, kur këmë qenë njësa vite ma heret, pak ma në pikin e asoj famës, që ta sjellë programi ku jëmë kam pjesë, për shembul, pengon kjo pjesë që është ajo tendenca, për shembul, me të paragjiku edhe me të urejt halapat njoftë se qka jenë të vërtet ose se si jetin të vërtet. Për shembul me mesaje, me gjithë qka t'il. Unë e kumë provu vetë, si që thash, për shembul, ka pas mesaje ku edhe ja kumë drumende njerëze, edhe pse nuk ju përgjigjen fort, po kur e kumë pasë me të vërtet, po ofendon edhe, po e shprej një loj mlejfi ndaj meje, e kumë pyt vetën qka ka kjoj person ose kjoj individ, keq një jetën e ti që po shprejt, ka shumë keq për dikë tjetër. Kështë ndoshtë adhe i kum shkru edhe ka pas raste ku edhe ja kum ndru mendimin, dikur më kanë kërku edhe falje. Më falë se unë qajt ati ma ktheve me të mirë. Se sigurisht unë nuk qaj mbrapsh, por që i pës nga njerë, i thamë, që ka kimër, bla, për shembol. Ka bo vaki, do më thënë njerë. Po, pa tjetër, dhe më ka bo vaki me i rapi shmanë. Ka bim fatal. Për gëzaj. Jo, ka qenë, për shembol, kanë qenë momente shumë specifike dhe të rala, por që e kom vrejt një loj, edhe ka qenë, sepse, për shembol, e kondve që janë fake, nuk ju përgjigjim, sepse nuk ja vlenë. Por nëse ti është një person, që është edhe i formuar, ka edhe foto familjare, edhe gjithësësi po e merkohen ty me të rrëja dhe me thonë, se s'po mundës me duru kur që e në televizion, ty të vjenë automatikisht me pyt pse. Të regon pse të pak të në të adisë. Edhe unë po të pyt pse, a i ke gjithë që të pse të dikush.
Unë mendoj se është, që shtash në fillim është ai inati, që ndoshta shumë kush e ka dëshirën për qenë vendin tënd, edhe me arrit sukseset që ti ke arrit, ose nëse mund ta quajmë sukses paraqitjen i televizion, po tash, gjithsesi këto janë këndështime të ndryshme. Kështu që është, po mendoj inati. Inati, okej, okay. A është inati? Ajo çfarë e thash? Ndjenja e inferioritetit, inferioritetia, po, për me ul, ai nuk ka të bëj, personi cili komenton këtë mënyrë nuk ka të bëj me personin cili ne komenton, sa ka të bëj me qëtësu nivelin e inferioritetit si ajnë din, me qëtësu egon e ti. Kështu që kjo ma shumë ka të bëj me vetën e ti, si sa vetë me ato që fare komenton. Me qenë se na jemi qenje emocionale dhe shpesh ndoshta di me dalë edhe prej vetë vetës, një prej problemeve të tila pra është, si që të cekën edhe kolegët që unë e turaj, po prap se prap nuk po mundem pa të përcjell. Kje ndoshta është edhe pak edhe praktike shoqëri sonë që na interesojnë vazhdimisht gjërat e tjerëve se çfarë po ndodhe dhe në qofë se ta persona nuk na pëlqejnë. Problemi është kur nuk mundem ta kalojnë njerëzit. Ata që e kalojnë nuk e kanë problem më, po është ai momenti kur të gjithë përballen, të shkojnë matutja apo të tërhiqen. E përmendi Vullneti, si ta përballojmë këtë pjesë? A madhe personat të cilët po kanë influencë është interesant që dëshirojnë të jenë të ndjekur mirë, po nuk dëshirojnë të kritikohen. Po, vërtet. Ne kemi pasur rastin, nëse zgaboj një gazetari juaj për një tekst, një kongë ka pasur probleme me menaxhmentin e këngëtarës, që realisht e mora dhe ndëgjova atë kongën, e analizova tekstin, teksti nuk ishte qenë palidhje si që është sekur, po kështë qenë super palidhje. Do me thonë, thjesht do të kuptojnë edhe këta që nuk mund pajtohemi ne me artin e tyre të cilin e bojnë kur s'ju pëlqen njerëzve dhe nuk ka vlerë artistike. Edhe kjo është një pjesë. Po veç ne mund të shedhim që të mos e konsumojmë atë lojë. Po, mo, Resul, se ta, s'po them kritik, se kritika ka të bëjë me diçka tjetër, profesionistat, aspektet ndërtimit kongës e tjera e tjera. Ama kritike nuk e pranojnë të ne. Edhe në qofë se është kritik pozitive, momentin që thuhet fjalla kritik të ne gjithmonë e merë konotacionin negativ. Pro duhet mësohemi që sot, normalisht që muzika është shumica është komerciale, shumica është për klikime, kemi parë edhe tituj skandalos në për portale, vdes dikush në aksident, bën dikush vetë vrasje, publikohen fotografi tyre për e pytur familjen, bëjnë gjërat e tila, thjesht duhet mësohemi që të pranojmë kritikën dhe ndoshta dhe institucionet me disa raste duhet edhe të reagojnë më mirë pak. Unë e resolvisht një sajnë në kuptoj, nëse shkon të TikTokat, zihet për cilë, ta live që jashtë. Po, ajo live jo veç, i kaloj. Edhe bashkë dhe shta me pyjtë edhe psikologën, se për mu është halo misterioze, se hynë qëto live-at të TikTokut, edhe krejt njës janë të e shah, janë hate speechers, urejt janë ndaj që ti personi, por gjithashtu janë të jo pare, janë të e bot pasër atë personin. Ta është për mu që kjo është pak pa kuptushme, a është në farë anomalia, atë nëse kështë mujtë me nga spjegu pak dhe psikologia, që shpjeguat fakti që dikush shkon e shahën e urejn atë personin, por gjithashtu jetë pare. Një lojtë cirku, kështë që temë. Qarë gjanë djetët me konë, që atët me ndohë si personë? Masoj, ata personat cilët veç e janë këto, unë nuk e kom i denë shumë, veç kom dëgju, por ata personat cilët mirë me këtë punë... Dush me TikTok me pa pak, me pa që është edhe atje një botë. Nësë kemë TikTok, kështu që... Kështu që nuk e kom shumë i denë, por në momenti si tjetëri ty të shonë, edhe ja pare, a i knaqët me atë ndjesin që të... me ndjesin që ty ju ka të shonë, edhe nuk e ka problem nëse pagun, vetëm ty me të pasit ka ofendu. Këta jënë njerëz cilët besoj si kanë probleme në veti, shu që ka dhe kjo kategorie njerëzve, cilët nuk e kanë problem së hargjojnë, kanë me ndjek, ama ty me pasit kanë bo më një keqë. Po, se që kjo mu shumë ka interesu se dhe pala tjetër tani që merë pare që pranën me u fy. A përbëton se të është dikjo, na po kalunën në nivel këtë tjetët dhe të është dikjo, fitimin e ka prioritet, fitimin e ka prioritet edhe nuk është kalit emocionalisht për me i përvalu ato ofensime. Që kom ledzu ato, më të nështë. Psikologën se së është problem, më rëndësia shumë të është fryat më lefin dhe i teje. Edhe s'ka problem nësë a i pagunë, nësa këtë tjetëri e ka parën veç fitimin prioritet edhe...
e përmbush i vetën, s'ka lidhje. Tani edhe me veç me u shfry. As ka vend tjetër, as ka mundësi tjetër. Ama nuk e shohin tjetër asoj. Ashtu është problemi me çelni biznes, me çelsi dhoma që janë që më shfry, atë që njerëz më shfry. E shoj. Ama sa më shumë ka audiencë, aq më e sa më shumë audiencë, aq më atraktiv është për atë që ka shon. Po se tash nëse ti shon, e thon bravo, mirë, ja ke bën, e hi e shoj. Që veç mes dy veta nuk funksionon kjo. Për shkakun nëse në videot, nëse 10 komentet e para janë të shame, është tendenca që 90% në komentet të tjera me 100. Ti çfarë po? Po, do të kem gjetë lart 100 tash mi paguaj 20 veta, po jeni po më livdojnë. Tani po vazhdoj ta kej tjerë po më livdojnë. Ai ishi shtret, ai ishi shtret më pagu. Tash më shuni respekt, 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 tani kej tjerë të komentet janë respekt, respekt, respekt. Po më hi me shollën pra. Ama vetë edhe një element tjetër, unë mendoj që të hate speech-in e ka shtyr shumë algoritmi i rrjeteve sociale. Okej. Të dhënat që janë këna po, që kanë dalë skandale shumë vaja prej, që kanë dalë prej Facebook-ut edhe të tjerave, kanë argumentuar që në Facebooku i jep të drejtë ose e shtyn më përpara kontentin, materialin i cili në të cilin njerëzit përlahen me vetën, në të cilin njerëzit se është shumë e qartë, ata shesin reklama. Për me të majtë ty ma shumë në Facebook, ti nëse jenë ato dhe i shetë dy zemra, ja kësen edhe një zemër, ta kësen edhe një zemër, edhe kryhët, së mune të kryhët, a nëse unë e ty të shajë, ti më shanë mu, unë kam të shanë ty të shka tjetët, aja shanë me nuk ka të ndalëm. So, rrjedhë i mishë të unë kam e rejtë ma shumë në Facebook, rrjedhë i mishë kam e po ma shumë reklama. Rrjedhë i mishë Facebook i ty dënë me të majtë sa ma gjatë në Facebook. Êshtë një algoritme që me të majtë ty sa ma gjatë Facebook, është nëse ty të shtinë me urej dikën, mu hangër me dikën. Ash, për du me ditë, du me tonë, ma shumë ne e shprejmë urejtjen, se sa dashurin publikisht. Po, kur ke pati njëz në shesht u puth. Jo, me bo mu put, me bo mu put, ke të rejnë që po putësh. Jo, dhe, nuk është, që shkate. Rejtja është të morrës. Krejta dalin dhe fmi, krejtë janë didhën, në shtunën didhën, asë njëri nuk e shetë në shesht të putë, asë nuk ka përdore. Në shesht nuk shetë njerë dhe asë të rejtë. A shetë gjdo ditë vidë, jo njerës të urej. Qëtetin e vidë, jo në Libero, në faqë që tanën, dy njerës duke u dashurëm. 2.000 views a i ki, që të një vidë, jo njës, 2 njës të urejnë, 6, 1.000.000 views a i ki gati. Oke, tash nëse prishtë, më nga këtë të bëmi në rëzë. A për këtën, a për këtën. Na jena, unë e quj vetën, na jena sklever të algoritmit. Oke. Që të unë e menej, që të petë sajna nuk e di që shkina mujta me dalë, por në ashtë të vishmi hek, unë e vrej ka njerë kohën kur dalë për 2-3 ore se një ditë prej Facebookut, dhe më thonë jam te shumë pak ka lajme të mira. Antivlera, sot shqitën si vlera. Jo, zhvillimi shpejti teknologjisë, mendoj, në kanë zonë si të pak pregaditin neve njerëzve. Kështu që tash e kemi problem mu ambientu me gjithë këtë zhvillim. Edhe normal pëse i ka të mirat, për i ka dhe pasuajat e veta. Por problemi kryesorës është, atë shpet ka është zhvillu, ka etë shkenca, si do mësë teknologjia, sa që na nuk kemi qenë të pregaditun për qëtë nivellin e shpet të zhvillu. Parëmenu, sa këmëna me kanë pregaditun kër ka me orë deepfake-i, do më thënë, kër këna kena mujtë me prodhu resurin të e shajt dikën. Aja vishë është duke e bëhe mundë, tash deri sa të je dikën tjetër që më nëshme ka një përshemë. Që nësë keme me qenë asë njerë i krejt me këto me gra... Shumë, mësë fatë bazo kështë se më e përti kushe. Ode, po tash paramenohë... Paramenohë që shkëna... Zoja, tu duar trokit, tu shvajt. Jo, jo, nuk... Juve s'ka nëse e bëj vetën e juve jo. Oke, po më intereson, Argent, në aspektin personal, kështu ke përjetu, ndër njëherë sulme, si loj fushate, dhe si e ke ndjerë atëherë, t'janë rritë vëdoverës, ata t'janë ullë? Jo, unë në dy vitet e fundit pasaj u marrë edhe me televizion, masi veç u bona një orë në publik, edhe jo nuk është se kom përritu në i sulmë, ta mam kështu në ndonjë fushatë këndër meje, por që e kom dje edhe urejtjen e njerëzve, kjo nuk më ka bo asë njerë më ndalë une, por që nga njerë më ka bo më një kesh, nuk e më hoj momentin që dikush merkohen edhe të që, ku e di unë, nuk... Dole ti me moderu, për shambull, në një emision, nëse ku e dyon, deri tash nuk je ka... Varet kushtat, varet kushtat. Varet kushtat, shumë e vërtet. Por që e kam gjithmon tendenzen mos me i morë seriosisht këto laj komente, sidomos ato negativet, po që nga njerë njerëzi jemi, dhe automatikisht pak frejken, dhe të ndo shta mos po bëj me të vërtet, diqka ka bëjnë. A di edhe diqka tjetër që ndodhë, në komentet shajnë, kur të shohin live, respektojnë. Ishtë amë të cekë dhe që ta, se është një lojë. Sepse ndijen inferior ndajteje, kejtë kjo është arsua. Ata kanë me të shojtë, po ndijen inferior.
Do më thonë fakti që ai nuk ka kontakt me ty, edhe ai aty nuk shfryn. Mund të jesh në momenti kur ai ka kontakt. Ai live, tani ta admiron. Shumë thjesht, kjo është. Çu ti të mos sillni çet personte, për shkak se ti e din se çaj person ka shoh. Po tani vjen të fake para teje, thotë, "Oh, ti për respekt." A nëse na folim për që unë e di që ti ke shkruar çështën. Na po folim raportin e persona publik me personat e thjeshtë. Po jam përballë me njerëz që unë e di në Facebook, që më thonë më kanë shoh me nanën e tij. Tani kur jam shkuar çet aty, ne jam takuar me ta, ma kanë janë sill tepër mirë. Tash unë jam në konfuz shumë shpesh se Çaj kam ja majt. Jo, çaj personi më ka shohet e di shpin, ka vetë apo kështu, ka vetë apo kështu. Vish më s'po fshar rrug. Tash unë kur më pa në rrug, unë thash, "Okej, më kujtu çaj mesazhi." Do ishe mik. Ti ta e thare respekt, apo vina kani kafe. Tash po s'e di, tash nuk e di sa apo më fton kafe, tani në kafe më mrre. Apo më fton vetëm, a vjen. Tash s'e di vallai s'kam kohë në herë atë për momentin. Po tash te për po më vynë, tash psikologe ma si papare, o. Dhe të është fritëzu. Konë se është mos ndash tine persona, me, po. Me është me resu. E mision. Për pagesa. Dhe që po më të resu. E në shkru i fundë. Në shamë nëse një person për balët në qasë, jo vetëm gazetarë, po dhe person ki njëz, në rasin e patëm Gjakov, dy familje e rësur, në kesh para dy jave, janë dalë, janë rej midis Gjakovës, pse janë shajt me zvetën TikTok. Një grup, po po, një grup i familjes u kanë me një shqitore, ata janë kanë live. Një grup tjetër i familjes janë kanë me një dyqan tjetër, ata ja ka njësë mu shamë e zveti. Qatë shumë ka eskalu situatë, në TikTok, ka eskalu situatë, janë dalë në rejme të qytetit. Okay. 12 veta, 12 veta janë rejme zveti. Do të me bo klipin. Ma i vjetë 75 vjetë, ma i riu 13 vjetë. Okej, në regull, bim, na, Jo, mi na gazetar. Shumë e keqë. Mirë na gazetar i marrim për me bëk klikime, po ata pse? Apo është, shika, jo, është të na është TikTok. 15.000 euro, dhe në 17.000 euro, në atë kompore, po është qështja dhe karakterit. Familiarisht me shpije, me krejnë, me daje, me qako, me qako pare. Po dhe, për shka përshëm. Êshtë ma shumë edhe... Unë e kam dëgju të përfitojnë shumë prej të këtu. A ma është qështje karakterit, se ne jemi shëshri, ende jemi konservatore dhe ridikun, kështu që në qovë se t'ka sho dikush, e ka marrë vesh dikush i shpiz, hajde dalëm, se nuk bën mjallon, se na keshin tjertë. Unë e kum pas 10 propozitën, dhe në thënë, hajde dhe keheni njerin TikTok, shajo në Gold Legion, edhe në zirë një të 20 mjarë natën. Pse se bune? Po jo, si jasysh me një orë, asha njeri një orë. Jasysh me zi, jasysh. Oke, po e kemi lindën, orkestra. A mund të bëjmë një pauz muzikore, e pastaj... Në me tonë ofertë tilë, hynë TikTok, shaju i fiton dhe të mjerën atë. A po tonë, a hina? A se një shumë. A shime më me. Linda, skena është për ty.
se plasa. Ga shtëpia me dhe rasa, dil moj kaleshe se plasa. O ti moj diti në dritare, vajza qa me los gonjare. Dil moj diti në dritare, vajza qa me los. Me Burger King. Dy ofertat e Ramazanit tash mundeni me i gjet në të gjitha pikat e Burger King. Agjerim të let, Kinga. Burger King. 30 dit me Super Viva, ananas 1 euro e 49 cent, sheqer 4 euro e 99 cent, lëng 75 cent, detergjent rrobash 6 euro e 69 cent, Belena 14 euro e 49 cent, takon atak. Kuje, takimi për janis. Gjithçka për rreftie ngadalsohet. IPCO Peskë. Shpejtësia e së ardhmes. 30 ditë me Super Viva. Sapun i lëngshëm 99 cent. Aroma për WC 89 cent. Zbutës rrobash 2 euro e 39 cent. Detergjent rrobash 7 euro e 99 cent. Takona takona. Oferta më e mirë në botë. Tani vjen me risi. Tash nana mundet me fol gjithë ditën me shoqen telefon ose baba me këshir. Mirë, jemi kthyer në studio. E kemi titulluar këtë emision "Ni kritikojmë, por i ndjekim". Po flasim për këto raportet ndërmjet ndjekësve dhe atyre të cilët në një farë mënyre janë figura publike, por që kritikohen. Tani, ka shumë arsye, 20 arsye të mundshme, pse një mik, partner, koleg i afërt ose i njohur mund t'ju kritikoj. Po ndoa të kalojë te një letë tjetër. Hate following, e përmenda në fillim, që është një fenomen modern, ndërsa varësia kulturore në këtë hate following mund të ekzaminohet në teorinë e krahasimit social të psikologut Leon Festinger, i cili sugjeron që njerëzit kanë një dëshirë të lindur për ndërsuar veten në raport me të tjerët. Pra, krahasohemi. Ne jetojmë duke u krahasu me të tjerët. Jetojmë duke u krahasu. Ne jetojmë fatkeqësisht dhe vlerësojmë veten krahasu me të tjerët. Ku do të qofshë me dikant që ka arrit në hip-hop, për shemull, ose në televizion. Po, prapje kopje dopt. Edhe nëse krahasosh, po absolut. Po, veç nëse kishëm këtu te konteksti lokal, unë e mendoj pak, tash kur e mendoj, te familja. Prej që e fmi, zakonisht krahasojnë me fmin e dikojna. Po, qaj është gabimin që bojnë. Diçka e jona pra krahasim, e ku pas shumë problem, kër jam rrit, kër jam bo për me udit, me heqshpa për vetës, dhe me thonë mësë me u krahasu. Se ka qenë shumë e vendosur të thejshu të koka e eme, do më kretë kohën që është dikosh që po dikën, me dikën me cënin keme mujtë, ose dikosh që është të po maj mirë se ti. Ta shqajo, ka njëherë njeri nuk është i aftë me arritë, me arritë që ato që e donë prindi zakonisht. Po kje ka të bëj me prindin, ka të bëj me mësusin, ka të bëj me vendin e punës, një shef i cili ka shumë prit e pitejet, ka rasëm e dikën tjetër, ti nuk mundesh e anis me urejt kolegun, se kolegu për mundet. A kolegu nuk ka ku gjo ma shumë sa ti, po vetëm aje e ka një aftësi pak ma të madhe se ti nuk e ki, po që nuk do me thonë që ti të bënë ma i keq, edhe aje nuk do me thonë që është ma i keq. Po tani, qka ndodhë që ti në shkallon me urejt ato dhe me full keq për to, unë nuk e di që to, unë e është psikologjina shta.
na jetojmë të ju krahasojmë me të tjerët. Kjo është e vërtetë. Tash edhe suksesin ne e shihim duke u krahasuar. Ne shijojmë në bazë të tjerëve, ama ne zgjidhim me kënd më krahasu, në raport me me punën tonë, me arritjet tona. Që do të thotë, ne krahasojmë pa tjetër, kështu funksionojmë, ama krahasojmë me kategorinë që ne e shohim valide. Po, psikolog me psikolog. Po, po. Vesh, ditë sotit është shumë zarë, ditë sotit gjenerata që është sa të ritme të e farë. E natyres njërzore, pjesë përbërse e natyres njërzore. Po, vesh, na po vlasim për një natyre njërzore, cila më nuk është e farë. A ka asime të fëmiria, kjo është këjtë diçka tjetër. Po, ta është të një për shohë, fëmi të vlau të për shohë, janë të adoleshenë në pjesën, ata modelet i kanë me standartet e për të nalta në Instagram dhe në rrjetet sociale. Dhe më zonë, unë kërë jam kanë 15 vjeqarë, unë në këmujtë më krasu me një fëmi që të në shkollë, me në i kanë pak ma largë, por unë në këmpani t'i kanë që është, të pëti në Prishtina se t'i kanë në shkollë, pas t'i ka që i ka një BMW, një Porsche, që ka shumë pare, që shkanë qdo dhe dhutime. Andru standardet. Po këtanë, tani ata hinë e shajnë, për që ta shtu e ndjekin. Pse se tani qaja për në vush, kur ti nuk i jaftë, nuk i ki 400 euro rogën, së mundesh me shku në Dubai. Adin, duhet me pranu. Dhe më dhe, më dhe, hapi parë, nështë të si këshilë edhe une që e këmë përdorë, është që është mirë me folë me vetën dhe me ja pranu vetës. Me qeni përmbushur me ato që arki? Po, përmbush me qatë sa ki. Nëse ti nalësh edhe këtë kohën, ja shë njëzë tjera vilat, ja shë tjerve kerët, ja shë tjerve jetesën, po nuk e shetë qka po bënë që ai përsën që mi arritë, se në Instagram kërkush nuk ka të zënë që është hajnë. Nuk ju interesën. Ati ka zëvi që ka shku, dikon, ati me më të uknaqë. Se në krasimin e shore, sëllë, edhe si një veti të mirë mes njerëzë, sepse është një fjallë urtë... A kur e shojmë të mirë, atëherë nuk shajmë, po që është me pa mirë, që është me këthy mirë. Është një fjallë për shambull në popullë që thëti në ati të bënë shpi. Në momentin që ti krasosh me dikon ti automatikisht ki me kërku me mbri, ose me përmirësu vetën në profesionin të në qoftë me maru edhe një shpimat mirë bërë në bartonin për ty, ose me arrit ma shumë profesionin të në momentin që ti e krasan vetën me dikon përmendimin të mështë edhe një loj pozitivitetin krejtë këtë kontekst. Dhe që kemi shpite, na ka lënë trauma kolektive. O, kemi bërë shpia për të këtë në shumë banorë. Njës dhe kanë hyna për bërgjët, më lajat me me bërë shpinat më nëse këshia, si se vlau. Edhe kerat. Nuk mene që është e mirë që këtë. Se ti kini shpimat mirë, e unë përdu me maru halomat mirë, se ti përmendim tema shumë sani mirë, se ty ka me ta mundësu me jetu. Po, amë, qëka nëse ku me di që a kime sakrifikua? Amë, jetë që nështë ti ka me ditru me hi, po nuk vetë këshia, për nëri. Amë, 4 antor, amë, shpia është për 50 antor. Problemi është se shpia nuk bëtë për i natë, ja kuptën e me mësu me që mentalitetin. I kresht. Edhe gjithë mund për tjertë. Ajo që ka unë tashtë. Na nuk e kemi bo ato që farë neve, na jemi komod. Për që ka për shambull dy veta me maru një shpi 3-4, pse ko ishija e ka 3-4. Jo, është. Kjo është, menoj, mas poj ka të bëj me mentalitetin. Edhe... Po, nështë edhe ka të bëj... Mendoj si ku i nati është aqipo. Dhe ka të bëj nështë ta me formën që e kumë lezu që është shumë e frekë shme mu përbo me vetën. Po, edhe... Ta shpi... Kjo është frika të ajo si... Frika nga vetja. Unë e shpikrova, ti balafaqosh me diçka... Nashta ma leto është me të shohë ty, si sa unë më shkëthuj me mrena me përbol me dështimin tem. Kjo është problemi kësh. Për arsye se na duhet se cili me respektu vetën mas pari, ta një mi respektu të tjerët. Momentin që ty se respektëm vetën, qka po pret me të respektu dikësht tjetër? Që ta legjojën këtë pikrish frika nga vetja, dhe më thonë, si pas... psikologës klinike Dana Haran, gjërat që njerëzit i urejnë tek të tjerët, janë gjëra të cilat ata kanë frikë brenda vetës. Ideja është, unë nuk jam i tmerrshëm, ju jeni. Pra të unë është okej. Aje gjenë atë të nashtë vetëja. Ky fenomen njëhet si projekcion, pra projekcion psikologi, një term që e ka kryu Freudi, për me përshkru tendencën tonë për me refuzu atë që nuk na pëlqen të ke vetja. Dhe që kemi frikë se kemi ato. Edhe kur s'kemi mundësi, krahasohemi gjithkon me dikon ma dëpë se vetë. Nëse kemi një nivel kaq lartë shprejhjes urrejtjes në rjetët sociale, në komenta, a i bjen që si shoqëri jemi ko gjatë ngarkuar... Jo, e mërën që nga të frustruar seksuali. Frustruar... Nëse shesh shumice në komente, në kanë të bëjnë me sune... Seksuale, kur ti e shet i kanë komentet që janë, tu e shet i kanë. Ose të shpërndoj gjithë u rejtjes, frustacioni... është komenteve ka të bëj me shamje që ka të bëj, shamje seksuale janë. Mendoj që na nuk si shëshni nuk folim shumë për seks, asë me në familjes, asë në shkolla, asë kërkuneq, edhe për këtë arsye i kena mdhefin, është për diçka që është ma që nuk diskutohet. Po,
na jemi të mbledhur kështu, të mbyllur, nuk po flasim me veten, po flasim me kolektiv. Po po shprehemi në rrjetet sociale. Kjo po më duket si një lloj lirimi pozitive. Ajo është mënyra më e lehta. Atë në permanencë ka shumë për me shumë mënyra me çfarë gjuhë shprehesh. Mënyra më e lehtë për me atë mbledhjen e akumulum me çit jashtë. Kjo është. Po ton si duken këto raporte kështu? Po tash ekzistojnë shisha Resul. Përveç jemi shoqëri emocionale. Mos harrojmë se ne kemi dalë edhe nga lufta, se ne shpesh harrojmë edhe traumat. Periudha e tranzicionit të pas luftës gjatë 30-50 vite, nëse punohet si duhet. Tek ne nuk është punuar në aspektin psikologjik mbarë shoqërisë, do me thonë. Jemi në një depresion kolektiv, e pranojmë ne se pranojmë, frustrohemi shpejt, bëhemi nervoz me një herë, mas 10 sekundave e ndrojmë muhabetin për arsye se ke harru shka ke thonë para 10 sekundave. Këtë është kjo, një mendje të cilët neve jemi të stër ngarkuar me mendimet e ndryshme. Qoftë në aspektin individual, qoftë në aspektin shoqëror. Këtu ka pra shumë dikime që kemi pasur nga jashtë, shohim gjërat mira, nuk naqemi me atë që kemi, mirë po prap krahasimin e boj me dikun që është maj dëpë se ne. Prap duhet me gjithë një satisfakcion për vetën tonë. Nuk po më i më bo një aktori Hollywoodit, mirë po krahasona me një mahal që atoj që i ka punë të katastrofe dhe thëmë, po veç jam maj mirë se që kjo. Dhe me thonë, kjo është problem edhe thjesht ka qenë taburë e me shku të psikologu të këni. Pa të mirësishë sot ka shumë psikologë, ka shumë, mirë po ka avancim në këtë aspekt. Nuk është marrë me shku të psikologu edhe çka ka lidhje që të paraqitën dikush kur ti njihesh. Në natë vë, kum thanë te Blerona, ne të fol për psikolog, 20 vjet ma kanë thirrë nanën në telefon, çka ka vullneti? Ju u shkoj te psikologu. Sa ashtu kështu. Si nana në telefon sa çka ki djali jam ai mirë, është po mirë. Pasëm kanë thirrë tham të kishin kishë kallzu, kishë don televizor, që ishte shkoj te psikologu. Tash vall. E po të shqia është... E ko ka zysi të taj, vetëm sa më në ka zysi të taj. Akoma nuk e di që a psikologu dhe për qëka shkohet. A më dhe të rritët sociale. Për shemë, më herët, na nuk jena akon pëse jena që ka të shumë frustru me ka njerë kena u rejtje njës. është që kena shumë të jena të bombardu me informacione. Na më herët nëse e ka një në nivel në Drenic, nuk e ke ditë për një vrasi që ka ndodhë në Suharik. Në më thonë është shumë gazete në marë, tashti e ki live, që ta. Dhe tash sasia që dine informacioneve që ty të shokan gjdo dit, është qatë që madhe, është qatë që shme thonë e flisht ka një herë, sa ty të bënë në vazë tani me nënë që ka faj kasetari, me nënë ka faj që ka politikani, me nënë që ka faj ajë tjetëri, se shokimi që pëbojnë e që pëpërjetojnë, a, është shoku që e pëpërjetojnë, shumë edhe këm ledzu që në shok, sa ma shumë shokohësh, ma shumë trajnohësh, do me thonë tani pret që shokimi arshëm, me qenë ma i madhë, me qenë ma i madhë, me bo normalitet. Po nuk në vrasje. Do më dhënë, ti pra që më gjujtë për jashtë 18 veta, me zveti. Do më dhënë, që kjo në mënej që në tani kjo nuk ka asë kufi ma, me të shka kina mu shoku mas 20 vjetëve. Nëse që ta para 20 viteve, na jena shoku me sene që sot neve na duke normalje. Sot shoku me sene që në ashtë mas 20 viteve, ka me na duke kur gjë. O shumë e vërtet, për arsye se mu... Mu më kujtohet... Një farë bisede kolektive. Mu më kujtohet rasti parë nëse s'ka bëj 2002-2003 ka qenë një rasti incesti dikun në Kosovë dhe kina pa marrë krejt, wow, katastrof, traum ka qenë, po sot nuk i do këtë dikujt në i farë punë e modhe kjo. Këtë raportohet shtu ditore. Shtu normalje, po ose e kemi, na kemi vrasjet shumë ta fatkesisht të këne, sot si dhunda i gruas vrasjet trive me zveti, dhe si e cej kolegu dhe me thonë e qofë se konda i rahja po therje me orën, të ftofta nuk është as lajmo për shoqërinë, hajtë se s'ka lidi, se s'u bo kur gjo. Apo kemi rajet shumë ta në përshkolla gjdo dhe që asë nuk raportohen, asë nuk e din kush ka ka ndodhës. Kemi përsëri të temat, e kjo fakti që edhe ju rejmë edhe i ndjekim, se kjo është një farloj misteri për mu, pse? Oke, njetën e përgjitë, na interesojnë punë të huja, arë e sëtë shkur të shqipë. Na interesojnë punë të huja. Po, absolut. Përse na interesojnë punë të huja, unë me mendoj pak a shumë edhe është nevoja për me folë, për me thonë shumë sana. Na jena një shëshni e cila tek që tash vonja ka në njësë me eduku, me shkum shkolla, me eduku, po që tash dhe vonë, po thëmë. Për këtë arsye, na kena një fërë nevoje me thonë me shprej mendimin. Interneti ja ka jopë që të mundësi njëzve, i ka bo njëzve me u menu që është unë e po di. Ma herët, për shumë, neve kanë mujtë me në akshirisht televizor edhe me të komentu pri salonit. Sot ti e live në YouTube, apo? Aje ka në YouTube, është ti shtrim, kre vetë,
edhe ka pitë qaj, edhe i shka nerva, ati u nervëzuaj me diçka në shpe, apo kuten? Unë e kom vrejt shumicin e ngjarjeve që të njerëzit komentojnë. Hes t'ka të bëj me ty, ti vit që ke dal. Ajo është krejt nervaz, është nervaz dhe ka një bërë, se ka pagu kredin. Po sa u përla me grun, fëmija apo kajnë, dhe më dhënë, ajës nuk mësu se kena prendë që shumicin nuk meren me fëmija, apo kuten? Edhe i del ti, ta shti i del rahat me veten. I del mirë, apo kuten? Ti i del i folë, dhe më dhënë, ti je mirë dokun, apo dhënë, ata shka nuk e din që ty t'kajnë fëmija të shpija, dhe më dhënë, ose ki... Nëse nasi qesin fëmijë të një njërë. Po, po, apo kuten? Edhe ta shka hënë, se resul qeni kë, këtu, që apo asat, apo dhënë, ajtë A të kuptën, a kete ka problemin të tërkona e. Gjëtan ashtë ta si këshirë, e kam që më se lezani komentet. Unë ishë komentet si rriqë. Ishë ato që janë 500 komente, e di që video ka vezë, ditën e mi. Qa ka të shkru me mrena ato, kur se lezaj? Êshtë bëllë akimi dhe. Ok, fenomen. Mundem kësë fenomen. Ne kur e ndjekim dikant, edhe e urejmë, aty, ose ne thjesht inferioritetin cilin ndihemi, si e thash ma heret, ose ne gjejmë diçka tek vetja që posedon ai person cilin ne nuk e duam qatë veti ose qatë do qofta jo. Kështu që gjejmë diçka, ka diçka për një si ne, jo jo. Apo që nuk e duam të vetja? Ne nuk e duam, edhe ato që farna nuk e duam, si kemi frikë, ke ajo, pykja ma heret. Po, edhe për me spostu prej vetës, ne vetëm shfaqim urrejtje ndaj tjetërit. A ke pas në rasit ka orë dikush që thonë, së përmi menoll urrejtje ndaj dikush në të ndihë mamë? Po, po, ka rasit më. Veç për shambull, e ka pas i të arsysh me atë urrejtje në pëse ka pas. Po, okej. Jo, për për arsyje, a ka urrejtje që bazohet dikush në thellë që edhe mundet më arsytua? O, jo, mundet më arsytu, po në kuptimin si e ka lëndu që atë shumë, ose i ka bunë pa drejtë, pa drejtë që është madhe sa ka ndi urejtje. Po me qifteve, me rasteve tjera. E njëja që s'ka mujtë me përbalu urejtjen, e që ka nërë që ponina i urrymë, ose të shka, a ka... Ponina i urrymë, ponina i urrymë. Se ka njëjës pëllot në ponina, shumë njëja që përbalu me qëta. Po krejtë, po. Po nuk shkojnë e resurqë, nuk shkojnë me formë, me psikologët. Tritë vinë malet. Po më habit, pëse tritë, si do mos të kote të fundit, nuk hezitojnë heqë. Edhe për, jo probleme shumë të mdoja. Edhe nëse kanë konflikte në shkollë, nëse kanë konflikte në fakultetë, ose qa do qovë në punë, vinë. Ama moshat... Një pandje shumë interesante, urejtësit ose hejtërsat, janë tifoz në mohim. A janë tifoz këta që të urejnë? Po, në thashe dhe maherët, është qaj i nati për me kanë si ti, Për këtë arsion mëndoj se janë tifoz, ata e pëlqenjet në tonë, lifestyle në tonë, që zhveshësh, edhe pse, e këmë fanë edhe jenë e kalume kërë më kanë edhe djetë, jetën rjetës sociale nuk është ajo e vërtita. Atë ka step ndo njëherë pikrisht kjo urrejtja, që të mos shpërfaqesh shumë? Po, po nga njëre, nga njëre ndo shta për ndo një utim, që ofte ose edhe një vend pak ma luksos ku jëmë gjendë, shpesh kom zgjedhë mos me nda me tjertë, pikrisht sepse kanë zitë. Nga njerë që atë loj urejtje që ndështë ka artë prej shtyne tifozave të heshtur, që i qujtë e ti. Po, më ka step ka njerë që bëjnë overshare, të më tonë gjithë qka publikojnë. Ti nuk je kështu edhe në kujdes. Ti edhin shumë mirë, unë e postoj gogja pak, sëpse jemi në rjetës sociali, po ma erët kom overpost nga njerë, e kom të pru, po nuk më ka pëlqytë një... Qëka është kryu prej postimeve të mija? Pra për drejtë e jotja është, që ako diri? Përse natë gjithë të duam vëmendjen. Jo, problemi është... Duke ju rejtër, ata ju jebë vëmendjen. Kështë ato që ata po e kërkojnë. Negativiteti që është kryu mu më ka bo masën e muni jo mirë. E kuptan? Për në taj ku më thonë, okej, mos postoj dhe ka të shumë, për shambull... Në një platforme e ka step. Po, më ka step, sigurisht. Dume mashtu që atë momentin kulmor, se gjithë ne dëshirojmë fama. Êshtë një moment kur fillon tërhiqesh, ka pak të e ka dalë se... Ne kam masë rësull, për shumë, nëse në storje nuk më shojnë jazët, e thëmë sens për së në bëhem. Pëse nëse i kam kejtë dhe pësimit respekt, hitë... Nëse une për me storje së temë, nuk e kumë gjallë dikan, nuk e kumë bënë nervoz dikan, nuk e kumë shti, se adin është shumë letë me të shkru respekt. Amo me bo dikon, mu shkru, me të shkru, qaq gatë, me të shone si si mënyre, unë analizoj ka ona psikologjike ma shumë, unë e di që nëse e kumë bon një kategorit të caktume, nërvëz, unë e kumë arrit qëllimin temë, se qëllimin nga sari është i me shtinjas me folë,
me bane. Po jo mi bën nervoz, e kuptoj. Po nëse e vërteta i bën nervoz, vetëm e vërteta i bën nervoz. Vetëm e vërteta është sani mak, jo komfort që një njeri kur t'ia thuash vërtetën. Po shta politikan shumica harajn. Me dalin politikan me thon të vërtetën, kur se voton ato. A duhet me dalë ty me të rajt, a duhet se për ndryshe ty nuk, nuk e vëton. Ty një politikan, kish dalë me thonë, s'ka rriti ekonomike, që kjo është e vërteta. Qiko, deri sa kërkojnë famën, njëzit durojnë gjithë qka, po kur e arrin të një duan të administrojnë dhe mbyllën, a ke pas ndo një rast t'ilë? Unë e kom pas në 2021-ën, pikrish... Ke fillu me u tërheq? Po, që atë pikun e famës që e kom shiju për disa mujë masa nej, intervistat më shiojshin, vëmendja njerëzve, ndalesat në rrugë për foto për kështu gjana, po dikur janisi me u bo pak e tepërt, jo e tepërt dashnia njerëzve, po përgjithsive mendja, si pozitive dhe negative, fillon edhe të ndikon pak edhe në mirëqenje, të ndikon pak edhe ndoshtan, s'po thom në raporte familjare, po gjithsesi edhe në familje... Po se e involvot e familja, e kuptan, qka po ndot, po, sigurisht, edhe nga njere ka pas raste ku familjarët e kanë gjetë veten, ose fotografitë të tyne në për portale, cilët kanë folë për mu. Kjo nuk është e mirë, sepse është pasaj edhe privatësia tyre që po involvohet në rastet tila. Kjo më ka bo mu shumë shpesh më një keqë, sidomos kur e shisha për shembull foton e mamit tem në për portale, që ajo nuk ka dasht kur me u bo një ofshë mas me u përfolë. Apo ma shpjegon të anje dhe ti vullnet që të farë fenomenin kur i ke kërku edhe një tërhek në njëra. Apo ala ti... Ja, unë nuk tërheqë. Ti nuk tërheqësh, dhe më thonë ti... Jo, asë pak e... Si boj varur nga këto kritikat. Unë e kam shumë probleme, ata dhe bile e konsideroj shumë në vëshme për me përpunën të eme. Po përpunën e prendve, për shumë, në prendve mi nuk e kam ndalume me lezu komente. Nuk kanë Facebook, nuk kanë vete sociale. A je i sigurët? Po i sigurët një qenë jam. Amo është shumë rëndësishme e kom kuptu, unë e deri në 10 vjetë nuk kom nejtë shumë me të shpisë, për shkak që jam kom kësajtë ma shumë, e kom kuptu që nëse ti e rahat me të shpisë tanë, nëse baba jëtë, nana jëtë, ti e sinë qertë me ta, ata të njojnë ty, ti e kalëzojnë gjithë shka atyne, nuk ka rëndësi, nuk ka komend që ty mundet të prish me të shpisë, ose që mundet të shpia me vëndru me ndimin ndaj teje. Për qëta është shumë e rëndësishme që para se me shku të fama, me ullë pak me shpisë tane, me të njoftë atë aty, me njoftë i ata, me i kalëzu kërshje dhe që pa të me bo, edhe tani ma nuk ka, tani ma edhe nëse dikush të merë dikën familjarë tanin e shanë, dikush një familjarë tanin, edhe nëse e ledzën, ata e din që është për që të sen që pëndodhë, për që të pun që ti po e bënë. A ku nuk ka raport, dhe nga kena po shumë në rrete sociale, i shok qëtu me qindra, dhe me zonë, që i familjarët e ty në hesht nuk e din që fëmija e vetë është i famë shumë TikTok, e që shohat me të tjerët. Dhe më kazu një babës, që djali tina është, dhe me zonë, është gati ka 30.000 veta që e njekin në TikTok live, abdhen, aje, dhe me zonë, aje ka menu djali vetë, a ka marjerë është, që shtu e ka dit aje, e nuk e din që aje është i ke babën e vetë në TikTok me foto, dhe me zonë, abdhen, edhe që kërë nevoja për famë, njerëzit në Kosovë i ka qitë jashtë kontrole. Dhe më thënë, s'ka rëndësi une sa më shonë, ti në mënyrin që farë e më shonë, ti qështë dush t'i shonë, për dresonë i bëj pak pare, unë e krejtë mu i mi kallumë. Edhe që kjo kolektivisht një nësë shëshni më nuk me nabru me një pikë, që ta një mëna nuk e dina qka është e rëndësishme, qka nuk është e rëndësishme, për kanë muna me sho, kanë nuk muna me sho, apo të në shështina shështini, ka disa regula bazike, që nuk janë shkru me kërkon, po që një vëtë se një farë bënë toni. Që mu zakonisht më shajnë pse e ke thirë, për shambull, që sonë të vullë. Po, për mu, të krejtë shumita. Edhe kanë me të shohë, sa du shpojtë. Këndo, që kanë faj une tash, për do me ma diskutu qëtë pjesë, që kanë faj gazetarët që vihën në thumbë ose në kritikë, pse ftojmë njerëz dhe ju japim mundësine? Resul, une gjithmonë e them, personalisht, une nuk rri me një shoqëri ku pajtohem se cili me njoni tjetërin, për arsye se nuk është e sinqertë. Vërtet. Oke, do më thonë, nuk është e sinqertë. Pro, do me thonë, duhet me posë diversitet mendimeve, mendime ndryshme, edhe si shoqëri, se cili prej neve këtu ka personalitet ndryshme. Gjdo mendimi se cilit është ndryshme dhe sa ma shumë që ki musafir, të ndryshme atëherë ne mësoj ma shumë. Nuk është ajo që thua, për shamull, umshojnë, pra nuk është e drejtë. Sa ma shumë diversitet mendimeve, ashtë ma mirë për shoqëri, se mësojmë gjithë mundi shka të ri. Ka të bëjnë ashtë edhe me fakti që njëzë kanë qenë me fëtu dikën që i folë atë që shko të qefë ajë. E njëzë shumica e kanë që të shirë. Nuk ka qenë dakord. Që nuk folë që shko të qefë ajë, a i ty të shonë ty pëse ti pëftën ato që me folë ajë në ryshe. Dhe unë e konsideroj pak njëzit e kanë nevojen, mi thonë që ka ko të qefë ajë me një.
nuk ka çka, nuk ka çash me diçka është vetë, a? Ai bën dëm. Ai bën dëm. Po për drejtësi është rahat për drejtësi. Ai ai nuk po dëm për pallën me veten, ai po dëm me një çka po çka po çef. Nuk e ke shok mirë që ta bën rrafsh gjithmonë. Po për shok mirë e ke për të kritikon edhe ti ka kritikë me arsye. Po po tani po kritikon dikon ai po largo tani po sprijë shok ja. Ne kemi problemi pra nuk kritikon. Ky problemi tjetër që unë për shkak e kam vërejtë edhe te kolegët e mi Rësol për shkak. Dhe ne kritikon, ne alesh i thoni kritikë për diçka, ai ta merr si solm ato. Po. Edhe tash pa, tash nëse je gazetar dhe të shkon të kritikon dikon. Si hapun ndaj kritikave. Si hapun ndaj kritikave që po të bëhen ty. Pse më të besoni ty kur e kritikon në dikon tjetër pra. Nëse ti për veti po je i mbyllur, e s'pi pranon kritikat, apo kupton? E marrin me njerëz si solm. Unë që kjo për vrej pa ka shumë nga kena mungese edukimit të venit të punës, të qka në takone për qëtë shmija, qka më takone vëtë mu, qka është diçka e jemja, po që mui me shë... Me shë jote. Me shë të veshë e jemja, po qka është diçka që e kena të përbashkët. Dhe më dhojnë, nëse unë ty të dhanë një kritik për emisionin tënë, diçka nga në ateje është që po të pengon me po këto si kritik, po si solm. E ka të bëjmë me fakti që na jena shëshni që jena paka shumë silin me fjallë të halku, do më nëse unë i thamë diçka për ty, dhe reqa e lajnë vjen të te, ka mu ndryshuja 7 herë. Se një ashti që e ke thonë. Po, e di. E vërtet, e di. Se ke thirë më nëjë të më nërësë. Se ke thirë më nëjë. Mirë, edhe një aspekt tjetër për du prej vullnetit. Kur ka qenë kritika maj ashtë për që e ke marrë dhe që e friksu prej sajti? Mu friksu se jam friksu korë. Heq, asë një rastë. Amo ma e ashpra në kuptimin e fjalëve apo në kuptimin e kërcënimit. Në kuptimin e fjalëve. Është për pahetërat në rjetë sociale, jo këtë drejtë. Në kuptimin e gjuhës, në kuptimin e gjuhës, u kanë kur më sulmu në jantar e familjes, që nuk e ka pas kërës një farfaje, e që është nana në qëtë rrasë, dhe mëse nana shahët zakonisht, që ajo shamja, e përshëm nana sajmë asë nuk i interesën, asë përshëmise në lajmeve që i banë, asë nuk i di, asë nuk i din për çka janë ato lajme. Ama përka kërcënimi u kanë kur ndashtë që to pak unë bëgë gabim une, se une e këmë shërë ato, une e këmë shpërnda atë informacion, këmë ka zuku këmë jetu. A përden edhe këmë pas njerë që kanë orë të shpia, të banesa, e kanë bo me kërë, kanë sfirat, e kanë thëjrë emna, epitetet e ndeshë. Po, deri në aksion kanë shku. Po, do më kanë shku deri që të në përcilje, unë i kam dy rast në polici, që 4 vjetë kërkush, ka njëri që më ka ardhëm, ka përcil, këjtë kohë në më shajke, esë ke baras me mu, e bëke hip në kërë. Do të qysh, hip në kërë, adhën. Do më vijë kërë të banisë, anë, që ka i ke po ati ti? Ta një kërë da, kërë bala faqovat e prokurore, që ka i ke po ati? Po, se më ke nërvëzu se ti dilë që ato shumë për lasdrohesh. Ha, ha! A për këta në qysh, tash çaj, unë më interesoj këtej për kanë psikologjike. Mos u lasdrov unë. Po, dhe tash pse çysh ku mund të shkaktu me po. Mos u lasdrov. Po, dhe më intereson. Amo edhe portalet edhe ka shumë gazetar sa që bojnë për një me informata, dezinformata, qesin gjithçka, por mu sinqerisht është e pa kuptim pse familjet nuk i padisin gazetarët edhe portalet që ja publikojnë fotografitë antarëve të vrarë të familjes. Se nuk besojnë drejtësi. Qoftë vetë vrasje, qoftë që ka humbur jetën ndo një aksident, gjitha portalet i hymë Facebook e marim fatën pa kur farë kriteri etike edhe ja. Po, me dhe të tani, përdu me mbrojt pak profesionin, da. Jo, më se mbrojt, po, përdu me mbrojt, po, është, nuk trajtohen, po, është një regullë bazik. Nëse të e qatë fotografi në Facebook, nuk është e jo tja maja fotografi. është publike. është publike. Amo nuk është etike, me ma e pytë. Ja, është, për disa është publike, te e ke qitë fotografi në Facebook, public e ke bëtu, atë e ke i mundësin, friends, only me, public. E ke bo public, fotografia është e publikut. Edhe, përshmëndona e bisek. Ta shkatë bëhe dhe me atë edukimin medial që ne mendojmë që Facebooku është veç i jonë. Po, jo, nuk është. Ajo është publik e hyje bo edhe ti po acting si kur media. E jo, ti është fotografia që e ke i fotografi në telefon. Që është tjetër kjo, për do me po më intereson kështu, në qëtë shoqërin tonë, qëtë kontekstin tonë, që kjo farë hating edhe following një kosisht, a ka diçka që mundet me ndalë, me regullu, me që drejt racionalitetit, apo qësh mundet me shku drejt racionales kjo? Po e lukë në kjo. Nuk besë të kënaj mekanizëm që... Ska diçka? Jo, no. Êshtë njësë në enorm internetin krejt. Kanë me usu njerëzit dikur, a kanë me usbut dikur që mos me qenë kaq të ashpër? Unë po mendoj si kjo vesh po vazhdo në ashpërsijave që shtrit.
Sa di, unë kom shpresu shumë që njerëzit kur t'hin... Kanë mu vetë disu. Kur t'hin pune, kur t'shkojnë, kur t'i kanë halët e vetë, ta... Kanë me, tash pëndodhë dhe kundër ta, e që ke pëndodhë për shkak që ti e kini telefon dhe sërë kejtë kur me vetë. Po besoj. Edhe ti po i edhe në punë, e po, dhe më dhe nuk po ki kur mundësi mu da pi telefonit. Ti da është pi babes, da është pi nanës, da është pi gruz, da është pi fmis, da është pi punës, prej që ti nuk da është. Kur që është, të me thanë është bë pjesë e jana. Po. Jeton, që është mja bë halin që saj pune? Ashtë në shkolla në shtibe, që apëmërën se si legji me shtime. Qka me bo në shkolla? Me mësume, pas edukim medial me në shkolla, na me media për rritëmi. Na gjithë kohën po themi edukim medial, po nuk po futët si përse. Për medial, mujna me full, për tjera edukime mëse... Në është ta një sociolog me kohën, ta sociolog e kështë në trajnu pak, në një formë që i trajtu në zonë të një tërgu. Ne dim që familje është baza e çdo gjëje. Familje? Sa ma shumë komunikim për në brenda familjes, aq ma pak probleme ka me posë. Shpesh e shoh, unë e moj fëmijën tem në kontrol, unë e moj disiplinum, disiplina e te e për të kalën e diktaturë. Do me thonë, shka këta në dhe damë. Dojtë me posë komunikim, të mirë felt me fëmijë, mi të regu, edhe nuk është, së dikush të pja theni privacin fëmijës me marë me kontrolu, shka për shikon fëmija. Dojtë fëmijë të cilët janë minorë, dojtë të kontroluën nga prindrit. Për arsye se këta fëmijë kur nesër po bojnë probleme, sot në disa shtete përëndimore, po përmendet e futet edhe në legjë që te arrestohen edhe prind për shkak se kanë dështuar të edukojnë fëmijët e tyre. Sa ma shumë komunikim, sa ma shumë diskutime, aq ma pak probleme. Po, ama prindrit për vete nuk e di në burë. Unë e shoha aty më fotografi, burri musteqet veshën vesh, hynë shanë, shfryhët të dikush, me gjithë qka qysha i do me eduku. Kjo është qështëria cilat të komentën. Besam që të rritë nuk janë ka që ofendu sa është një shtres e mesë me ka e vjetra që janë shfryhët. Jo, a shumë për flasë diçka që po e shomër burë, se jemi duke i konsumu mjetët, rjetët socialet gjithë. Ka raste kur fëmija në klasë 6 është në zonë me cigare, edhe është ftu prindi, na kemi qenë prani shumë ato si grupi prinderve, me diskutu për problemin, edhe kur i thu prinderit, për shkom kini thirë, i thu që e kini me në zonë fëmijë në topi cigare, është i vogël, po kjo thë të pinë edhe nërsymeja, për shkom kini thira, edhe ta shti e arsyton me njëherë fëmijën automatikisht. Së s'ka faj fëmija, po ka faj prindi. Këto është problemi. Qaj edhe unë pëthëm darda pikë në doni. E ta është, ku i kemë rezultatet, në qofë se, unë e themë edhe këtë shpesh, në qofë se unë e punoj shumë me fëmijët e mi, rezultatet mund t'i shohim tek të fëmijët e tyre. Jo ma... Ma herët. Jo ma herët, se ne menojmë që të falë nësë një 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 Na e kena një mundësi. Autokritik të bëjmë. Po, do të me pagu dikën, ashtë ta në përtalit me shi komentet që janë me gjutë u rejtjes. Ashtë ta mos mi leju hiqë. Ashtë ta mos mi leju. Po, tani është problemi tjetër. Nëse ti fshin komentet... Nuk i klikime. Nuk i klikime, nuk i video, nuk i... Edhe në bjullë media. A ma është edhe leria të shpallë. Edhe po e kuvizë në regjime. A po dojna mu bo në TikTok, me pranu me lashajte, me po do pare. A po dojna me më nëllë pak mi reduktu komentet. Ashtë falë me atatë social media menagera që i kena, atatë thujnë jo, zba me shi. Oke, falim derit qëmë. Kjo tema shumë aktuale, ne mujmë me bisedu emisione, emisione, shembuj e shembuj, me panelet nga matë ndryshme, sepse një farë mjërët gjithë jemi bo pjese asaj botë. A petë ka me thonë, pse e ke thira ta? Po, gjithë ka një pse. Gjithë ka një pse, po e rëndësishmë është që ne ta bëjmë punën tonë ashtu që është dimë mas miri. Falim derit shumë. Falim derit. Në që që përduat të ta bëjmë një shkutje publicitare dhe këtejmë i përserin studio. Qëndresa Rezon, Arton Novobërd, pjesë e Bau Holding. Një njolle fort e ndyre, duhet alash me ujtë nëzet, apo jo, provo Ariel Pods në një kutit të re kartoni. Me një dhomës të re ekstra dhe teknologjin e heqës e ndyres. Heq njollat e ndyres në tëftot, ato që më parë mbeteshin edhe pas larjes në të nëzet. Lani në tëftot me Ariel Pods dhe kurseni deri në 60% energji. Ariel Extra Clean Power, mbyllë me një tik dhe mbaje largë fëmive. Zbuloni fotoepilatorin Philips Lumea. Ruaj, shkull, tërheq, shih,
depilo, këput, kontrolo, orë të tëra të shpenzuara, ruaj përsëri dhe prapërsëri, ose thjesht mund të filloni të jeni vetvetja, me pjesë shtesë që përshtaten në mënyrë të përkryer në çdo hart të trupit tuaj. Me dritën e butë, qimet do të bien në qetësi. Kështu do të mund të shijoni një lëkurë të lëmuar pa qime.
Makaj. Orkestra, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Të vazhdojmë duar trokitjen. Është momenti që t'i falenderojmë edhe sponsorët e emisionit, e falenderojmë Bankën për Biznes, e cila tashmë ka lansuar kartelën unike në vend Solo. Me kartelën e kreditit Solo, ju mund kryeni pagesa në çdo post, online, brenda dhe jashtë vendit, deri në 36 këste me zero interes. Për Solo, mund të aplikoni edhe online, apo të vizitoni njërën nga 25 degët e bankës. Faleminderit shumë, BPB. Ujë rrugove është ujë cilësor që vjen tek ju direkt nga burimet natyrore. Kompania rrugove përmes ujit sjell tek ju brenda shtëpive tuaj apo kudo që e konsumoni freskinë e bjeshkëve të rrugovës. Tani ujë rrugove ka ardhur edhe me pamjen më të re dhe me dizajnin unik nga letra, materiali i cili riciklohet dhe ruan ambientin. E pifshi për shnet. Faleminderit shumë ujë rrugove. Energjia ju nevojitet në çdo moment, prandaj për të arritur atë, ju a rekomandoj pijen më të mirë energjike Golden Eagle. Cilësia dhe shija janë ato që Golden Eagle e bëjnë të parezistueshme nga të gjithë. Golden Eagle është krenaria e prodhimeve vendore dhe si e till ajo eksportohet në më shumë se 30 vendet të botës. Për energji, mos e ndroni. Faleminderit shumë kompania Frutex. I falenderojmë sponsorët e emisionit, ndërsa jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit për këtë edicion. Kemi të ftuar kuratoren e edicionit të 60 të Bienales Venecias, e cila do të mbahet më 20 prill, ku Kosova do të prezentohet me ekspozitën Heshtjet kumbuese të metalit dhe lëkurës. E mirë presim në studio Ermir Krasniqin. Mirëse u gjeta. Kënaqësi që të kam në Libero dhe do të flasim për artin. Sepse folëm për mediat dhe urrëtitjen, followers, atë ishte e zhurmë me pjesa e parë. Tani, kur ju thua njerëzve që je kuratore, çfarë mendojnë ata? Nuk është më njëherë e kuptueshme që ka i bjen, sepse është praktikë e ri, sidomos në disiplinën e artit. Nuk është që ka pasë shumë kuratore, tash ko, mirë po për dallim prej 10 vjetëve të fundit, nuk kemi pas njerëz të cilët krijojnë që atë ndërmjetësimin mes veprës së artit edhe publikut. Kështu që na e kemi që atë rolin ku kontekstualizojmë që ka një vepër e artit po mundohet me komuniku për mes formës edhe për mes mediumit. Kështu që po shkon të bo punë pak ma e kuptushme për publikun e gjonë, mirë po halojemi në fillime. Konkretisht, qëfar bënë ju? Kur bëhet një ekspozit? Unë punoj kryesisht me artist. Mundona me kuptu prej ka vjen praktika tyne, që ka janë temat që ju interesojnë, që ka është mediumin në cilin punojnë, qysh i mendojnë punët e tyne, qysh e shojnë raportin e tyne me publikun ma gjonë, qëfar lëj audienca mundon me prekë, qëfar është praktika hulumtimit pas se cilës vepër që e bojnë, sa konsistent jënë. Shtu që momentin që e guptoj qëfar lëj praktike, është në pytje, atëherë shumë aljetë e kom edhe për me vendosë me një hapsin ekspozuse. Aty më ndaj unë e vi me idetë se qysh ishë dash mu prezentu në hapsin. Do me thonë, mundona me ndërtu një dimenzion krejt hapsinor, një punë e cilja është zhvillu shumë privatisht. Do me thonë, studiot e tyne, në dialog me artist tjerë, po jo kur gjë në domenin publik, kështu që një më ai personi që e bjen të publiku. Dhe më thonë, artisti e bën punën e vetë, këtë rast piktor, i bën pikturat në ateljene vetë, ndërsa ju jeni ata që identifikoni, e dini qka është trendi, bën një ekspozita personale, po edhe kolektive, është një urë lidhë se ndërmjet artistit dhe vendeve ku ekspozohen, galeritë. Po. Tani, sa ka hapsir kjo punë në vendin tonë? Sa kuptohet kjo punë? Sa ju jepet juve hapsir që të vendosni? Por na kemi institucione relativisht mirë të stablishume, kemi Galerinë Kombëtare të Arteve, cilja është themeli unë vitin 1979, dhe më thonë, e kemi një përvoj prej 40 vjetë, ku kemi punu drejt prezentimit artit edhe vlerave kulturore. Kështu që
kjo është një institucion, mande janë institucione tjera më të vogla, janë galeristat, nuk janë shumë, është një ose dy, janë koleksionistat, as ata nuk janë shumë. Nuk është skena shumë e gjon, mirë, po kemi tradita të ndryshme, të cilat jemi të mundu edhe na si gjenerate re tash me i suportu edhe me zhvillim. Tani kemi një galeri kombëtare, kemi pak galeri private në Prishtinë. Ajo që është, është, a do të doje që të kishte të paktën 6-7 qytetet e mëdha të Kosovës nga një galeri ku do të kishte më shumë mundësi për të ekspozuar, se galeri kombëtare sa ekspozita bën brenda vitit? Pra përsisht 10. Po, 10. Është me rëndësi me mbajt ata cilësinë dhe me mbajt numër të vogël. Po. Ama të tjerët kanë nevojë edhe për hapësira. Vizibilitet, dukshmëri, po dhe ajo e zhvillon edhe skenën e artit, momentin që ka sa më shumë hapësira ekspozuese. Natyrisht me pasën çdo qytet, më duket që prej një traditë më djetë se cilë qytet e ka pas ka një galeri, po sa janë funksionale dhe sa punojnë me artistat lokal, mrena, do më thonë qytetet e tyne. Këtë duhet ta shtynë ju si kurator, jo veç ti, po edhe të tjerët. Po natyrisht që atë punë kemi, me i pru në domenin publik artist cilë punojnë. Ti ke studiu jashtë? Po. Dhe nga përvoja jashtë dhe ajo këtu, a ka nevoj për këtë që po e japë si ideun, apo që po them unë? Po, natyrisht që ka shumë hapsin, sepse na, sidomos, si shoqëni nuk është që shkruajmë shumë historinë e artit, nuk e kemi shumë të shkruajmë, mandej ekspozitat kur janë autoriale dhe kuratoriale, nuk është që ka pas shumë, kur me ndonë për historit e ekspozitave, është shumë shtirë me i hullumtu ato. Kështë që kjo generata jonë është i ardhë me shkallësi pak ma të forta në shkrim edhe në dokumentim edhe arkivim. Edhe në shumë njëra jemi të mendu qysh me lonë sa ma shumë gjurë mrapa punve që jemi të bo që kusht do tjetër që vjenë mas neve me pas shumë alet me ndërtu këtë historit artit së ne kemi që 70 vjetë ma shumë. Për ndryshëm kam përshtypjen se në artin figurativ, apo pamor, si i thoni ju kështu me një term ma të gjë, Kosova ka një nivel shumë të lartë artistik. E vërtet, kemi artist shumë të mirë, cilët kanë pozicion shumë të mirë në ndërkëmtar, ekspozohen në galeri shumë të njoftona, kemi emrat mëdhaj, për një vendi ka gjithë vogël. Ama kemi emra që janë ekspozuar në New York, po jo në galerinë kombëtare, ose në Kosovë, se s'ka vend në Kosovë. Po dhe na krejtë për do të me qenë matë pregaditëm për me mujtë me akomodu kompleksitetin e punve të tyne në hapsina tona. Kështë që shumë shpesh aty, kur dojmë me pru një ekspozitë madhe, do të me pas staff të mirë profilizum edhe të profesionalizum. Shpesha ndodhë kjo me veprat që jënë të përmasave të mëdoja, është shtirë mi pru, mas pari përshkak limiteve fiziket hapsinës, për shambull galeria nuk mundët me akomodu veprat mëdoja. Që që dosh me mendu edhe në raport me hapsin, ka njerë shumë bukvalisht, sa e nxen, sa e madhe mundët me qenë i vepër. Mandej, mënyra që shë ato transportohen, mënyra që shë ato instalohen, krejt ato i kanë udhëzusteve, cilë dush me pas njerët mi për cjela ato, dhe më siguru që ato punë kthehen sigurt për nga povinë. Po, hapësirë alternative, për shembul, mu ka duke interesant disa vjetë në Albi, ka qenë një loj ekspozite ku janë ekspozu edhe janë shqit. Po shumë dvogle ato. Po shumë dvogle, pra, kjo, dhe më thënë, Ajo është malet me prezentu. Kure koncepton një ekspozit, qëfar ke parasyshti? Duke u njësur nga përvoja jote, ndoshta 2-3 ekspozitat e fundit. Unë, për shambull, kom punu shumë me hullumtimin që e kom bo për mes historisë gojore, që është një praktik, një forme dokumentimit. Edhe kom ledhë rëfime cilat zakonisht nuk kanë qenë pjesë narrativave zyrtore. Kështu që kryesisht ajo më ka shty drejt projekteve që kanë qenë ma shumë qysh me prezentu hullumtimin, jo veprat artit. Mirë për dhe aty kom pasë shumë punë që dosh me mendu për lojet ndryshme të publikut, edhe me mendu për medjet ndryshme qysh me prezentu një material që ndështë ta ka qenë veç video, ndështë ta ka qenë veç audio, ndështë ta ka qenë veç shkrim. Shumë prej tyne, ndër njëhere është fështirë mi shkru përshkak burimeve të pakta, edhe shumë shpesh nga bazohemi kryesisht në fjallin e thonë, edhe intervistojmë njerët cilë ose kanë qenë dëshmitar, ose kanë pasë përvojë, ose kujtis. Kështu që shumë për ekspozitave kanë pasë bojnë me përun që endër një perspektive cilja është në periferi, edhe që nuk merë vizibilitetin e dunë, ose që do historica këtume cilja t'indojmë në gjithë,
me pas ma shumë perspektiva, ma multi perspektive. Shembull, një prej ekspozitave tua është pajtimi i gjaqeve. Çfarë ke sjell në këtë ekspozit? Ajo ekspozit ka fillu njëjt me një hulumtim një vjeqar, ku kemi intervistu klerik të feve të ndryshme, intelektual që kanë qenë përfshim, pajtimin e gjaqeve, aktivist, edhe ishtë burgosën politik. Shtu që kjo ekspozit përveç i ka sjell shumë perspektivat ndryshme të dëshmitarve të kohës, ajo ka sjell në qendër edhe gratë. Gratë janë shumë... Në fotografin që jemi duke parë... Gratë janë shumë rëndësi për këtë histori, sepse Hava Shalja, Myrvete Dresha, i kanë qenë ishtë burgosën a politike, cilat kanë dalë prej burgot, vitin 1990, momentin kur krej sistemi Jugoslav ka fillu, në fakt, me kolapsu, mirë po është suprimu autonomia, edhe ato kanë fillu, ju kanë drejtu, dhe më thënë Antën Qetës edhe Zekirja Carnës, edhe kanë fillu fushatën. Mandej për mes rjetëve që i kanë pas si studente, në për qytetet ndryshme kanë kriju këshile cilët kanë identifiku njerëzë dhe kanë pajtu familje cilët kanë qenë në gjak. E kjo perspektiv s'ka egzitu deri në këtë moment, edhe ka qenë një për sjelljeve të shumëta në atë ekspozit, me pruqat perspektive në grusë dhe mënyrën që ajo është angazhu politikisht. Kishe të vështirë të gjeje materiale, të mblidhi rrëfimet, autentike? Shumë që ka i ndërtojmë për mes bashkëpunimit që i kemi një me një me njerëz. Do me thonë, është esencialja i mirëbesimi që e krijojmë në fazën e komunikimit fillestar si para intervista, vetë intervista është moment ku zbulohen shumë aspekte cilat nuk i gjejmë në për libra zakonisht. Kështu që edhe kur ish punat e fotografit, kryesisht i kemi mledhë prej njerëzve të cilët i kemi intervistu, dhe me thonë ato kanë qenë prej albumeve private, familjare, sepse na në atë ku kemi qenë tashmë jashtë institucioneve dhe nuk është që ka pas në i farë formë institucionale e arkivimit kujtesës apo të ngjarjeve historike. Kështu që mënyra për me shpëtu atë rëfem ka qenë për mes bashkëpunimit një me një të hinë për albumet familjare. Nëse dalemi të kjo ekspozit, sa ke arritur të sjellësh gjëra të reja, të papara, sa konsideron? Mendoj që sa i përket metodologjisë kurimit ka qenë mjaft inovative. Një farë mënyre... Qëtë aty edhe televizori, dhe më thonë ka edhe instalacion, dhe më është më shumë që e veç... Po, natyresht, përdorim teknologjin për me ndihmu interaktivitetin, që publiku me mujtë mi po ata njerëz, mi ndëgju ata njerëz, me mujtë me ledzu, po dhe tutje me zhvillu qatë senzoriumin e kujtesës. Dhe më thonë, se na shumë shpesh kemi ndihmu njerëz edhe mi kujtu në gjare cilat edhe kanë qenë pjesë të tyne. E sheshin vetën në për fotografi, po nuk ju kujtoj ke që kanë qenë, po asë nuk më ishin me lidhë në cilin vend. Kujtesa është që ashtu e rëshet. E në shumë njëra ekspozitën... Nëse nuk shkruhet dhe nëse nuk dokumentohet, kujtesa mund... Kështu që ekspozita në shumë njëra ka qenë medion për mes cilet kemi aktivizu dhe kujtesë. Edhe kriju. Dhe njerëz veshin me kujtime të reja rrëth asoj nxarje. Dhe me thëmë, veshin ekspozitë dhe filloshin me tregu dhe nxarje përvoja atyne që i kam pasnë për të vinë. Gjithka ka përfunduar me ekspozitën, apo vazhdonë, do të tashfaqë një dika, me qëse është tematik që... Po, fillimisht është prezentu në Pej, në galerinë e arteve në Pej, sepse aty ka qenë komuniteti kujtesës ma i fuqishëm, sepse aty shumë a shumë gjo që e më pajtu. Mandej, këtë ekspozit e kemi prezentu në IVA International në Bienalin e Artit Bashkohur në Irland. Edhe në faza e tretë ka qenë që e kemi realizu një publikim, i cili përmbledh hulumtimin edhe po ashtu dokumentan edhe ekspozitat. Oke, një ekspozit tjetër, Greva e Minatorve, përsëri një ngjarje aty afër me vite. Cila ka qenë perspektiva e kësaj ekspozite? Me qenë se po fletë për perspektivat ndryshme nga ato që i kemi parë dhe tani. Po me në kjo ekspozit është interesant se dhe këto fillon dhe pajtimi. Është një shumë ofër në pak si ngjarje. Këto fillon është thirja e parë që njerës mu pajtu dhe mi te i kalju pengesat e tyne që i kanë mërenda mes familjeve. Kështu që po mandej perspektiva që vjen shprejhe këto është ajo... punëtori në qendër të ngjarjeve politike, është një farë loj agjencije politike cilën
Na sot nuk e shohim të punëtorët. Nuk është qenë qaq të fuqizum politikisht. Ka qenë unike. Ka qenë unike dhe Trepqa e ka mundësu dhe për faktin që ata kanë qenë gjigant ekonomik, punëtorët janë një të fuqizum për me kërku mos mu suprimu autonomia. Kam besu që e kanë qatë pushtet mjaftushëm sa me kundërvy edhe kuvendin e Jugoslavis të asoj kohë. Kështu që edhe kjo ekspozit bjen perspektivat ndryshme të minatorve, po ashtu bjen edhe gra, sepse grat kanë punu në administratën e Trepqës edhe jënë solidarizu me minatorët edhe jënë pjesë e listës edhe as ato nuk përmendën. Po është diçka që është pranishme në ekspozit, sepse i kemi krejt emërat e njerëzve që kanë marrë pjesë. Më thënë, ke arritur ta dokumentosh në tërsin e saj? Nuk ka pas, asë në këtë ras, nuk ka pas shumë libra të shkrum, ka që një prej burkoni. A ma është një gjarje për cilën flasin njerëzit? Flasin, edhim. Êshtë në pamendjen kolektive, të gjithë e dim, po të shkruar vështir ta gjësh? Që ajo është problemi me shumë prej periudave historike që i kemi në 30 vjeqarën e fundit. Jënë shumë të oferta, e jënë shumë pak dokumentume, o shumë shtirë, një qasë, diqka e që qa që ofer më ku. Êshtë një smundje e jonë, a kjo si shështë në kam përstupin, që na përcjel me shekuj. Kemi pasë dhe problemet shumë të politike që na arsueton, na amniston për këti kësoj smundje, po... Definitivisht ka të boj me problemet, dëvynë stabilitet politike dhe shëqyru. Këtu ke pas edhe video besoj? Po, ka pas se kemi bo 25 intervista me minatorët ndryshëm edhe me ingjinerët, minierave, pra profilet ndryshme cilët kam punu aso kohë në Trepqë. Edhe kjo ka historinë e vetë, rrugëtimin e vetë si ekspozitë? Për momentin e kemi pas një prezentim në Muzeun Kombëtar të Kosovës, me ndojmë me e qunë në Mitrovic, po ajo është veç negociata, kjo e ka edhe një publikim. Mirë po publikimin e radhës është që e kemi bo të bazu në histori gojore, edhe e kemi ndërtu një rëfim matë madhë, cili komu publiku në kuadrë të Prospero Editore është një shtëpi botuse në Itali, do më thonë jemi të bo një liber cili mas pari këmë me folësit italian. Ma, përshë që kjo është një moment i mirë që e për cilë këtë projekt, se do më thonë që diçka që kemi hullumtu, në fakt, hinë punë edhe po e mërinë audiencë krejtëri. Krejtëri. Oke, dhe ekspozita e fundit, synime. Qfarë synime? Synime grash. Synime grash. Okej. Kjo ka qenë ekspozita cilën e kom bashkuru me Adela Demetjen, që është kuratore nga Shqipnia. Kemi qenë të ftuar me galerisë kombëtare të arteve në Tiranë me kuru një ekspozitë të cilja kishë mujt me kriju një farë rëfimi pak ma të gjojnë për fshirin e grave në artë. Edhe kanë qenë artiste nga Kosova dhe nga Shqipnia. E momentin që këto dy botnat, këto dy sfera, po dhe diasporën e kemi përshri, është zhvillu shumë a shumë historia e grave në artë. Do me thonë e kemi pas një 80 vjeqarë. Na në artë në Kosovë i kemi veç 40, i kemi me Alije Vokshën për 60-ave e tutje, do me thonë, 70 e tutje. Po me Shqipni i kemi Andronicën edhe Sofijën, cilat vim për i Korqës edhe jëmë prej 30-ave cilat jënë marrë me pikturë. Kështu që shumë, për mes të ekspozite kemi arritë shumë a shumë me pasunut mënyrën që shë perceptojmë për shirën e grusë në arë. Në ke disa nga konkluzionet e kësaj? Përsa i ta konsynimeve? Po kjo prapë këthehet e, po më në i ka qenë synim institucional me intervenu në këto mënyrat e ekspozit bërjes ku nuk kopë ku nuk ka shumë gra. Do më thënë, kemi dashtë një jebë dukshmëri grave, edhe kemi kuptu që ka shumë gra artiste. Zakonisht percepcioni është që nuk janë shumë. E ke pasë e ti këtë percepcion në fillim? Që nuk ka shumë, do të kesh vështirë, t'i gjesh? Jo, po e kom ditë që kam e qemë shtirë me i hullumtu. Ka qemë shtirë me shkru për to, problemi ma i madhë që e kom hasë, ka qenë qysh me e kontekstualizu një punë cilën kërkush kur se ka marrë mundin, e kjo punë e artit është bo që 50-70 vjetë, 80, do me thonë, ka pas që shumë neglizhim, sa i përket dokumentimit praktikave artistike të grave në artë, sa që ishte fështirë me shkru, dhe që atë e vrenë që ajo është pengesa parë, dhe është fështirë me hy,
edhe me bo vizibile diçka që kur nuk është marrë mundi deri në atë moment. Pole për sfida, po pse je orientuar te gratë? Është një sfidë, një synim i yt i ky personal? Natyrisht. Nga nxitesh? Natyrisht. Sepse natyrisht. Tri ekspozita të ke. Po, gjithmonë. Po se si profesioniste, po dhe si aktiviste, shoqëni civile, si kuratore, gjithmonë duhen referenca ma gjona prej kojt i dorë. Nuk kom qef me fillu pe zeros, as për i vetës. Kështu që për me mujtë, mi ndërtu këto projekte, kom dashtë edhe vetë me kuptu që ka ma shumë referenca në këtë shoqëni dhe që kontributi i gruës është shumë ai gjonë se sa që e mendojmë. Kështu që me izbulju këto perspektiva, gjithë më ka qenë me rëndësi mas pari për më pozicionu dhe vetë si profesioniste. Je befasu kur ke has kaq pak dokumentime, kaq pak referenca, jo, kaq pak shkrine? Jo, se ka të bëj edhe me patriarkalitetin me cilin ju qasim i grave. Ato janë gjithmonë shtyhen me një farë domeni ma privat, edhe natyrisht që është shtirë ma ndejmi gjetë në sferën publike. Nuk e më befasu me atë elementi që po, veç e ka bo punën ma të shtirë, po e ka bo dhe e ka... Ma sfiduse dhe ma interesante. Po, kurioziteti ka qenë ma i lartë. Fundesht me jambël. Faleminderit shumë, do të flasim tani për Bienalen. Unë e thash në fillim prezentimit, si vjetë, Kosova prezentohet me ekspozitën që e keni titulu Heshtjet kumbuese të metalit dhe lëkurës. Nga i keni lidhë këto, na shpjego më shumë qka është, qëfar janë heshtjet kumbuese të metalit dhe të lëkurës? Fokusi është në industrite leta, pro tërshqimit, me prodhimin e lëkumit. Na ka interesu për këto sektore ku kryesisht targetohen gratë. Edhe janë, kryesisht janë të punësu me veç gratë. Okej. Mirë po, që ka e kemi kuptu në proces, është që gratë në këto sektore, mas pari kanë kontrata afat shkuta, nuk kanë sigurim punë, nuk kanë benefite shëndetësore, edhe për shka kërareve gjata, kryesisht kanë probleme me shëndet edhe me afekton trupin. Dhe shumë prej tyne kalojnë e bojnë operacionin e gjunit. Dhe metalit cili vendoset në gju, është qaj momenti intim mes metalit edhe lëkurës. E zërat kumbusion të grave, rëfimet e ciljave jemi të ndasht me i prezentu në pavionin e Kosovës. E keni konceptuar tashmë si do të bërni këtë prezentim, në qëfar forme? Dorontina Kastrati është përfaqësuese e pavionit Kosovës në Bienalin e Venedikut. Ajo si pik nisje, po dhe si inspirim e ka metalin, edhe metalin që vendosim në gjënjë. Dhe të njësë prej këti materialim, por një e treta është. Do me thonë, nëse qaj sektori ka pas 12 gra që kam punu aty, 3 prej tyne kanë kalu në për atë operacion, sepse puna performohet në kombë. Dush me qëndru në kombë 12-15 orë për me përmbush kotën e caktumet prodhimit. Dorontina përdor metalin, si inspirem, edhe kom i punu 4 pjesë skulpturore për një instalacion skulpturor që kemi me prezentu, që për cilët me një projekt tingullor. Skulpturat janë, dy për tyne janë ara që përdoren si për bërës për lëkumin dhe dy prej tyne janë protezat cilat vendosën në gjuj. Oke, shumë interesante. Mesajji? Mesajji, edhe në këtë rast, jemi të pru do grapi periferis në qender, edhe përmëndohemi me kriju dialog ma gjonë sa i përket padrejtësive në punë, edhe puna feminizume edhe mënyra që është gratë targetohen për punë caktume për shkak në gjashmërisë, së punëve që i bojnë të shpia, edhe i mandej mundën ato me i shqitë edhe në tregt punës. Mirë, po zakonisht për delja jo në domen publik. Do të komunikoj me audiencën ndërkomtare, sepse Venecia ka një audiencë globale. Është audiencë globale, mirë po si vjetë tema është të huaj kudo. Edhe ka të bëj me të huajzimin që njerës të përjetojnë për shkak të krizave politike edhe globale.
si në vendin e punës, si në shoqnit ku kanë emigru, do me thonë kontekstet ndryshme ku na njëm të huj. Mendoj që edhe gratë në këto ekonomi, nëse shumë shpesh këtë çështjet e tyre nuk adresohen edhe në këtë mënyrë, jemi të përuqat perspektiven e të huajsimit tyre. Ok, nëse e krasoj me para dy vitesh, ekspozitën e fundit, cila është e veçanta e kësaj si vjet? Da prisni që do të ketë sukses, të vlerësohet? Unë mendoj që po, sepse kjo ekspozitë mas pari ka shumë gjashmëri me probleme në vendet ndryshme të botës, ku ka zhvillim shoqënive që në të kalune për tranzicionet ndryshme politike, edhe ku ekonomia nuk regulohet. Shtu që në shumë vendet botës në edhe kur po hulumtojmë, jemi të po shumë gjashmëri me industri të voglja ku targetohen gratë. Mendoj që kome pas lidhshmëri me shumë vendet ndryshme edhe, okay, edhe kjo e siguron një farë komunikimi ma gjonë. Është universale si tem, definitivisht. Si tem, do më thanë. Po, nëse e krasojmë ato viteve para praket Kosovës? Kosova deri 5 edicionet, që kjo është i gjashtë në cilin na jemi të marë pjesë si Kosovë. 5 edicionet e kaljume ka pas një fokus shumë të madhë në luftë. Edhe shumë çështje që kanë bojnë me identitetin, me të zhdukunet, me përvojat edhe kujtesën e luftës, janë paraqit në për pavionet e Kosovës edhe kanë kontribu shumë me e thurë që të parëfimin, kush jemi na dhe prej kajt jemi të ardhë. Mirë po, kjo edicion ka të bojnë ma shumë me pas luftën, me tranzicionin, me ekonomit e paregullume, me deindustrializimin edhe deregullimin e ekonomisë. Faleminderit shumë. Cila është rëndësia e prezantimit Kosovës në këtë bienale? Po, na jemi vend që jemi të mundu me kriju një farë imazhit vetës në sferën ndërkombëtare dhe kjo platforme është artit... Është diplomacie kulturore është kjo? Është diplomacie kulturore definitivisht edhe është mënyra ma e mirë me zgjeru një farë forme referencat kulturore për Kosovën. Qysh dihet na në media ndërkombëtare, nuk është që kryesisht kanë dominu lojmet për korrupsion edhe për tema tjera. Kështu që kjo është një farë mënyrë për me ndru këtë narrativën në media ndërkombëtare, sidomos për mes diplomacisë kulturore. Ka pas kritika edhe për prezantimin e Kosovës, fakte që kanë shku delegacionet, ministrisë, njerës pa kompetencë, gjërat tila. Ka ndodhur këtë gjëra, kanë shku njerës që s'është dashtë me shku, sepse... E vërtet, po ajo ka qenë... Si vjetë, si do tjetë. Po ajo, edhe atëhera jo, nuk ka qenë me bazë si kritikë, sepse delegacionet i ministrisë shkojnë pavarësisht bugjetit të pavionit. Ok. Kështu që edhe si vjetë, mrena bugjetit pavionit, kanë më shpenzu për mu përodhu që ajo instalacion. Kush vjen, ajo nuk është nuk varët pej neve, po asë nuk përcekohet prej bugjetit tonë. Nuk shtu që ajo është mundet me qenë politike ministrisë, mirë po nuk më duket që ka me qenë si vjetë. Mirë, ne të mbajmë për fjale. Sëse. Tani ti si kuratore, që do të marrësh pjesë në këtë ekspozit, qëfar pretë? Unë pres që... Dorentina me Kastroti, me pas sa ma shumë vizibilitet aty. Me puna asaj mu vlerësu, si kur më parë. Ajo është një për misioneve të mija kërë jëmë kurator. Me po artistin cilin jetë të e kuru, të e marë vëmendjen e duon, edhe të e marë interesin për kuratorve tjerë cilë punojnë institucionet tjera, ose prej koleksionistëve, ose prej asociacioneve tjera të arteve pamure. Do me thonë, është moment ku mundohësh me shty sa ma shumë artistën në cilën jetë i punu. Këto e më pritjet e mija, për asë që kjo ekspozite, pavionet e kryo një rukëtem të ri edhe shkën në institucionet tjera dhe prezentohet. Kjo është një vej synime ma të rëndësishme. Po kaqë, po mendoj, kryesisht fokusi është në artist. Oke. Bështetja ishte e mjaftushme, fondet janë të mjaftushme, do të abëni me komoditet ashtu si që keni menduar, apo si gjithmonë Kosovë
me centa të numëruar, a kështu? Po me centa të numërume janë krejt, se po flasim me pavione tjera, si Kroacia, Shqipnia, Malizi, po gjithë të të tyne jenë faktët ma të olta se në Kosovë. Kështu që na e kemi arrit një farë mesatore, nuk jemi shumë rahat, mirë po jemi shumë a mirë në krahasim me shtetet e rajonit. Ok. Mirë që e ndëgjum prej te e këta. Falem deri shumë që ishe sante në Libero dhe ju urem shumë suksese. Në qësi që bisedua. Shikos ndëruar, këtu e përmbyllim të emision për sante. Ne do të qemi bashkë të premten, deri të premten një uroj një jaftë në banë.